Мисля, че няма някакъв концерт, малко штор. Rock-grupit legendar MAK i rikthehen në ekran hitet më të më dhanë një performancë unike. Shplaset kam të ratu ty, eri se sa të du, vashe bukureja forme mu. Se në më mbushe të pegësi, në shpirt më mbete margarita. Publik zakonisht kanë qenë krejt antarët e bendit, jo vetëm një. Me 2 janar në rikujtim të grupit, vetëm në TV1.